bashës ju dha një alternativë në dorë. Sepse tashmë, në qofë se deri dje flisin tre kënqi bremudit, tre kënqi nuk ishte asnjë argument, sot ka një argument për të thënë, ja ku bashkuan të dy, na zgjesua ne që ishim rrezik për Ramën. Po, e atë që rrita unë si që se përdor bashkë atë. Po kur të da përdor, më ku e ke parë, sa ishë mbledhja akoma, tani pa ne po themë, po e dha mërë deklarazohet. Dëroj njërë, mbaroj mbledhja. Po, oke, dakor. Sepse është ndri politikë që po themë unë. Falë tani, po është shumë rëndësishme ku shë thotë, mërë po e thotë bashkë, mërë. Oke, oke. Po është rëndësishme besush bëria ti që e thotë. Të lutëm, bëj analizën dërën fund. Po mirë, mirë, teorikisht ke drejtë, më po praktikisht pasaj ku delte individi... Të vazhdoj analizën. Vazhdoj, vazhdoj. Të vazhdoj analizën. Analizë do të thotë që, e thashë në fillim, në qovë se Basha, po ka Bashën dhe përseru këtheva Bashës, vendosin të bëjmë parti, nuk do të bëhet me drejtim në Bashës, sepse Bashës sot ju dojsh një nga alternativat kryesore me cilë na imban të drejtimin asaj partijë, që adishë. Dhe alternativa kryesore që Basha, dhe këtu është i dëshpëru Basha, në atë parti është që a i kishtë në mbështetjen e Amerikanëve, që ata vullën do të mirnin sepse e deshën Amerikanët, dhe këte kështë i shpërndarë. Sot u vërtetua që a i person nuk kam mbështetjen e Amerikanëve, a i në skemën politike është me peshën reale që ka vetë. Peshën reale e ti është zero. Oke. Pritë, s'ka mbaruar. Jo, të thashtë mbarove... Po, jo, që më mbarove, tani, për e thashtë nuk duhet merë me Bashën. Po, vite pjesa tjetër, në real politikë, që në ndryshoj? Në real politikë. Në real politikë, ne dy vjetë kemi parë kryetarë Partisë Demokratike Berishën. Ne në dy vjetë kemi parë që shumicë e asaj ati grupimin politikë është Berisha. Ne në real politikë, para 20 ditësh kemi parë që grupi parlamentar ishte i kësaj partije. Ne në real politikë kemi parë që po thlisje Parti Demokratike, asë kush nuk kapë të ngoj Berishën, po ka këtë më falë Bashën, pra në real politikë nuk ka ndryshua asë dhe një gjë. Thjesht u legalizua një realitet, një realitet u legalizua. Kush fitoj në këtë rast? Atere, këtu fillon analiza, kush fitoj? Dhe unë them, Berishës, sa po u diskutua tani, ju hoq nga dora një kartë e dytë, për erë të dytë, sepse nuk është ere parë kjo. Sepse, kur vjen puna për korupcionin qeveri, Spaku është aji cili nëzori korupcionin qeveri. Kur vjen puna për goditin që i ka është bërë Berishës, për sëri njëti grupim, thotë, Spaku është i skapit. Pra, Spaku është edhe aji që nëzori palarat e qeveris, është edhe aji që është i qeveris për goditur Berishën. Eta që do thuhet edhe sot, bile euforia e parë e fitores u transmetuat, u odhën tezët e para sot, që kjo që ndodhi sot nuk tregoi që sistemi drejtësisë funksionon, por që tre gratje të varfra të zezat, të mbledhura në një qoshe, në impresionin e zakonshëm të ndërgjegjes të tyre që ndaj Berishë ishte bërë, ndaj Partisë Demokratike ishte bërë një padresi e madhe, dolën mbi qenën e tyre dhe përfundimisht vendosin drejtësinë në Shqipëri dhe ja që sistemi drejtësisë pas ka dhe njërë stil, po jo sistemi drejtësisë. Se sistemi drejtësisë për ne është i partisë. Dhe këto u hodhën tezat që sot, pra i presim dhe këto. A i kush fitoj? Po të themon i vetëmi fitimtar në këtë loj, quhet Edi Rama. Oke, shkojnë publicitet. Ajta, abim lojnë pas të e pse. I vetëmi fitoj Rama, thot, meqaj pas publicitet, do atë diskutojnë.